الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Falenderimet, lavdrimet, adhurimet, hamdi qoftë vetëm Allahut Azza wa Jall, ndërsa salavatet dhe selamet të përzemërta i dërgojmë shëmbëlltirës tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allah na bën prej tyre. Amin. Vëllezër të dashur besimtar, tema të cilën fillimisht do të përkujtoja veten time, pastaj inshallah do të përkujtoj edhe juve, ka të bëj po me të njëjtën temë që biseduam dhe diskutuam, mësuam në mbrëm, të cila ka të bëj me turpin dhe dobit e tij, por se sonte do të shpjegojmë pjesën e dytë të kësaj teme. Arsyeja se pse ja kushtojmë edhe një pjesë pra kësaj teme është sepse kjo është ndër temat më të rëndësishme nëpërmes së cilës ne mundohemi apo na mundësohet që ne të veprojmë vepra të mira, të largohemi nga të këqijat. Po ashtu turpi është edhe çështja bazike e përmirësimit ton. Po ashtu do t'ja kushtojmë arsye tjetër është se fatkeqësisht në ditët e sotshme ku ne jetojmë, sikur është duke u humbur turpi në mesin e besimtarëve. Për atë do t'ja kushtojmë edhe sonte kësaj teme, me lutje Allahun xhelle shanuhu që të kthej turpin si vlerë tek popullata muslimane. Pra, edhe tema e sonshme titullohet Turpi dhe dobit e tij, mirë po pjesa e dytë. Vëllezër të dashur besimtar, Allahu xhelle shanuhu dhe Muhamedi alayhis salam na ftojnë, na nxisin që ne t'i praktikojmë urdhrat e Allahu xhelle shanuhu dhe të ndalojmë nga ndalesat e Allahut xhelle shanuhu. Dhe nëse ne dëgjojmë Allahun xhelle shanuhu dhe Muhammedin alayhis salam dhe e organizojmë jetën tonë ashtu siç thuan pra Allahu xhelle shanuhu dhe Muhammedi alayhis salam, respektojmë urdhrat e Allahut, pastaj ndalojmë nga ndalesat e Allahu xhelle shanuhu, atëherë ta dimë se ky sistem i jetës son, duke respektuar urdhrat e Allahu xhelle shanuhu dhe duke ndaluar nga ndalesat e tij, do të na shpijej drejt një zhvillimi, do të na siguroj një përparim, një zhvillim, po ashtu lumturi në jetën e dynjas edhe në jetën e ahiretit. Çdo rrugë tjetër, çdo sistem tjetër që ne kishim mundur ta organizojmë jetën tonë, përveç sistemit të cilin na e fton Allahu xhelle shanuhu që ne ta pasojmë dhe ta ndjekim, e që është zbatimi i urdhrave të Allahut dhe ndalimi nga ndalesat e tij, çdo sistem tjetër përveç këtij sistemi do të sigurojë për ne humbje, degenerim, madje edhe shkatrim. Si fakt që rruga e Allahu xhelle shanuhu, organizimi i jetës son, duke patur si bazë urdhrat dhe ndalesat e Allahu xhelle shanuhu, është i vetmi sistem i cili siguron përparim, zhvillim, nder, moral. Është edhe fakti se kjo botë për këto 1400 vite sa ekziston, pra Islami i shpallur Muhammedit alayhis salam, se Islami ka qenë gjithmonë për njeriu të parë, mirë po Islami dhe Kurani që i është shpallur Muhammedit alayhis salam, që 1400 vite bota ka pasur shumë ndryshim të sistemeve. Qofshin ato sistemeve politike, qofshin ato sistemeve shoqërore, qofshin ato sistemeve, pra çdo sistem të jetës son, çdo aspekt i jetës son, gjatë këtyre 1400 viteve ka pasur ndryshime. Dhe të gjitha këto sisteme kanë pasur rënje, madje shumë prej tyre edhe janë zhdukur dhe përmenden thjesht vetëm nëpër libra. I vetmi sistem i cili ka jetuar,
i cili ju ka ndihmuar dhe ju ka siguruar njerëzve përparim dhe zhvillim është sistemi islam. Këtë pra e vërtetojmë me fakte të cilat ne i jetojmë, ku edhe në sistemin qtash demokratik, përsëri Kurani është libri më i lexuar, pra është udhërëfyesi i mbar njerëzimit, është një burim nga i cili marrin mësime mbar njerëzimi, po ashtu Islami është një fe e cila gjithmonë është në rritje e sipër. Edhe përkundër ndryshimeve politike, shoqërore, ekonomike, financiare, Islamin dhe sistemin e Islamit e sheh gjithmonë në ngritje e rritje e sipër. Ndërsa sistemet tjera që të gjithë shkojnë duke u zhdukur madje asgjësuar dhe mos ekzistuari fare. Këtë pra, pasi që ne e shohim në praktikën e jetës tonë, Allahu xhaleshanuhu e garanton në Kur'anin famëlar që ky sistem është i vetmi sistemi i cili garanton gjitha të mirat. Dhe Allahu xhaleshanuhu do t'i shpërblej ata të cilët për bazë të jetës së tyre e marrin sistemin e Islamit. Allahu xhaleshanuhu thotë kështu: Ja eyyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Thot, o ju të cilët keni besuar, përgjigjuni Allahut xhaleshanuhu dhe pejgamberit alayhis salam. Përgjigjuni urdhrave të tyre, përgjigjuni ndalesave të tyre. Organizonja jetën tuaj në bazë të thirrjeve të Allahut dhe Muhammedit alayhis salam. E nëse ju i përgjigjeni këtyre thirrjeve, pra bazë të jetës suaj, i merrni ndalesat dhe urdhresat e Allahut xhaleshanuhu, si shpërblim për të, thot Allahu, lima yuhyikum. Pra, ky sistem i jetës suaj do t'ju jep juve jetë, do t'ju jep juve zhvillim, do t'ju jep juve përparim, do t'ju jep juve moral e nder. Pra ne, përveç që Allahu na thot dhe ne e besojmë ashtu, por se elhamdulillah jemi edhe duke jetuar se vetëm sistemi i Islamit është ai i cili siguron jetë, siguron përparim, siguron edhe zhvillim, siç pra dita ditës edhe më shumë forcohen këto fakte. Pastaj thot: Wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbi. Dinja se Allahu xhaleshanuhu është në mes njeriut dhe zemrës së tij. Pra drejtohuni Allahu xhaleshanuhu me fjalë tjera, që ai juve të kthej zemrën dhe bazë të jetës suaj ta merrni sistemin e Islamit, i cili i vetmi sistem ju siguron jetë, ju siguron përparim edhe zhvillim. Wa annahu ilayhi tuhsharun, se vërtet të gjithë do të ktheheni te Allahu xhaleshanuhu, do të ringjalleni dhe çdo njeri do të jetë peng i veprave të tija. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, duke na këshilluar që ne si sistem të jetës son ta marrim Islamin dhe si vlerë të jetës son ta marrim Islamin si bazë organizimit të jetës son, ai pejgamberi alayhi salatu wassalam thot kështu: El imanu bid'a wa sab'una au bid'a wa sittuna shu'ba. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot që imani, besimi, Islami është 60 ose 70 e disa pjesë. Fa afdaluha qaul la ilaha illa Allah. Pjesa bazike e Islamit është besimi se nuk ka zot tjetër të adhuruar përveç Allahut xhaleshanuhu. Wa adnaha imatatul adha anit tariq. Dhe pjesa më e ulët e Islamit është ta largosh një pengesë nga rruga. Wal haya'u shu'ba min al-iman. Dhe këtu është pra argumenti i temës son, ku thot pejgamberi alayhis salam: Wal haya'u shu'ba min al-iman. Turpi është pjesë e imanit. Pra, si pjesë bazike. Këtu edhe do të lidhemi konkretisht me temën. Si pjesë bazike, si bazë e Islamit, që ishte sistemi i vetëm që siguronte lumturi, përparim dhe zhvillim.
Dhe një bazë e këtij sistemi, që ne të jemi të lumtur, që ne të jemi të përparuar, që ne të jemi të zhvilluar, ne patjetër duhet ta kemi këtë bazë. E ajo bazë, o vëllezër, është turpi. Nëse ne e kuptojmë se turpi është baza kryesore e dinit islam, atëherë neve na është lehtësuar rruga që ne ta kapim si sistem të jetës sonë islamin. Por se nëse nuk e kapim ne, muslimanët, këtë bazë të islamit, pra që është turpi, dhe e anashkalojmë, apo nuk e respektojmë, apo nuk turprohemi si musliman, ta dim që kemi vështirësi për të jetuar sistemin e islamit, i cili është i vetmi sistem që tham, i cili siguron përparim edhe zhvillim. Për atë, turpi është një karakter, është një moral, për të cilin Allahu Gjelleshanuhu i obligon muslimanët që ta kenë pjesë të karakterit të tyre. E nëse ata e kanë në pjesë të karakterit të tyre turpin, ata do ta kenë edhe fen e fortë. Ata nëpërmes turpit do të kenë bazën për të zhvilluar, bazën për të siguruar mirësi të Allahu Gjelleshanu, dhe nëpërmes turpit ata do ta kenë bazën nëpërmes së cilës Allahu do t'i mbrojë edhe nga të këqijat. Turpi është adresa e islamit. Turpi është udhërrëfyesi i imanit. Turpi ka luajtur dhe luan një rol tepër të rëndësishëm për formimin e njeriut si karakter, fillimisht njeri, pastaj edhe si të formuarit e besimtarit të mirëfillt me plot kuptimin e fjalës besimtar. Për arsye se turpi është ai i cili forcon lidhjet farefisnore. Turpi është ai i cili forcon respektin e fëmijëve ndaj prindërve. Turpi është ai i cili na frymëzon respektimin dhe dashurinë mes burrit dhe gruas. Turpi është ai i cili na frymëzon neve të edukojmë fëmijët tonë. Turpi është ai i cili na nxit neve që të jemi human, po ashtu të jemi të sjellshëm, të drejtë, të jemi edhe tolerant ndaj të tjerëve. Se sa i rëndësishëm është turpi për jetën e besimtarit, dhe se turpi është baza e ndryshimit për të mirë, dhe është baza e marrjes kahje për të keqe nëse nuk e kemi pjesë të karakterit tonë, mjafton që Allahu Gjelleshanuhu e lavdron vajzën e Shuaibit në Kur'anin familjar. Paramendoni, në Kur'an Allahu flet për turpin, flet për mirësin që i sjell turpi njeriut, flet për turpin si bazë e cila mban drejt dhe siguron tolerancë në çdo raport me të tjerët. Se sikur mos të ishte turpi për besimtarin, do të ishim edhe shumë më të dobët se sa që jemi. Dhe nëse ne e dobësojmë turpin, atëherë do të dobësohemi edhe si ummet. E nëse ne e sforcojmë, e rrisim, e zhvillojmë turpin, pra të kemi turp të veprojmë vepra të këqija dhe të bëjmë dhe të themi fjalë të këqija, atëherë ne do të jemi pra të zhvilluar, të përparuar, të moralshëm edhe të ndershëm. Pra se sa i rëndësishëm është turpi, mjafton që Allahu e përmend në Kur'anin familjar, ku e lavdron vajzën e Shuaibit, e cila e ka patur pjesë të karakterit të saj turpin. Thot Allahu në Kur'an: "Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya." Dhe erdhi njëra nga vajzat e Shuaibit dhe ajo ecste me ecjen e një vajze e cila ka turp nga sjelljet e këqija dhe veprat e këqija. Qalet inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Pra, thot Allahu që babai jon Shuaibi të fton të thirr ti që të ta paguaj
pagesën e ndihmës që ti na bëre neve. Mos të zgjatemi se nuk është temë e jona kjo. Musa alayhis salam kur shkonte, pra kur iku nga Firauni dhe gjatë rrugës takoi dy vajza me një tuf delesh, të cilat ishin vajzat e Shuaibit alayhis salam, dhe Shuaibi i kishte vetëm këto dy vajza, i vet ishte i shtirë në moshë dhe nuk mundeshte të siguroj hajen dhe pijen për vete dhe familjen e tij, saqë u detyruan vajzat e tij të punojnë dhe të merren me bagëti. Dhe komplet ai vendbanimi kishin një pus ku u jepnin ujë deleve të tyre, dhe vishin meshkujt çoban e largonin një raz guri, e cila ishte, do thot, që e mbronte pusin mos të bjen diçka atyre ta fliq, dhe ata e largonin atë, u jepnin deleve të tyre, pastaj jepnin edhe delet e vajzave të Shuaibit alayhis salam, pastaj ato largoheshin dhe meshkujt shkonin dhe e mbulonin përsëri pusin me atë raz guri. Por një ditë u vonuan vajzat e Shuaibit alayhis salam, dhe çobanët veç u kishin dhënë ujë deleve të tyre, pastaj e kishin vendosur atë rasën e gurit mbi pus, saqë vajzat më të dobta në forcë fizike dhe nuk mundeshin që ta largonin ato. Dhe aty kaloi Musa alayhis salam, ju ndihmoi atyre, dhe ata kur shkuan në shtëpi treguan Shuaibit për ndihmën që u dha Musa, dhe Shuaibi, njëri prej vajzave, e dërgoi pra që ta thirr Musa alayhis salam tek Shuaibi që t'ia paguaj mundin dhe ndihmën që u ka bë vajzave. E këtu nuk është qëllimi të shpjegojmë rastin e Musa alayhis salam me Shuaibin, por se qëllimi është që ne të tregojmë që Allahu i lavdron apo i lavdron vajzat e Shuaibit. Për çfarë arsye i lavdron? I lavdron se ata pra ishin të turpshme. Për atë nëse Allahu o vëllezër e lavdron një cilësi, padyshim që ajo është bazë prej bazave të zhvillimit, edhe bazë prej bazave të përparimit ton në jetën tonë. Vëllezër të dashur, të parët ton e kuptuan rolin dhe rëndësinë e turpit, dhe ata e morën atë pjesë të karakterit të tyre, dhe ata organizuan jetën e tyre, sjelljen e tyre, gjithmonë në bazën e turpit. Pra, më vjen turp të hi ndër hak, më vjen turp të flas keq, më vjen turp unë të bëj keq, më vjen turp mos të ndihmoj. Pra, turpi ishte baza e organizimit të jetës së tyre. Kur ata e kuptuan këtë rëndësi dhe këtë bazë për përmirësim, edhe e bën pjesë të jetës së tyre, ata përparuan, u zhvilluan, saqë sunduan tre kontinente të botës, siguruan për 3 kontinente të botës, siguruan paqe, siguruan arsimim, siguruan të drejta, siguruan liri. Mirë po, kur pasardhësit e tyre erdhën më vonë dhe ata nuk ja dhan hakun turpit dhe filluan që të mos turpërohen, kur ata flitnin fjalë të liga, kur ata bëshin vepra të liga, jemi ati ku jemi ne sot, ku e kemi humbur nderin, e kemi humbur krenarin, e kemi humbur forcën, fuqin edhe ndikimin pra në mbar botën, sa që jemi të paaft të mbrojmë edhe vetveten tonë, sa që nuk mundemi as të argumentojmë dhe sqarojmë vlerat të cilat ne i kemi. Dhe ne nuk do të mundemi të kthejmë krenarin tonë, nuk do të mundemi të kthehemi të zhvilluar, të përparuar, pa mos u kthyer që ta bëjmë pjesë të karakterit ton turpin. Ashtu siç e bën sahabët, ashtu siç urdhron Allahu dhe Muhamedi alayhis salam. Atëherë kur ne do të kthehemi dhe do të turpërohemi nga veprat dhe fjalët e liga, atëherë kemi filluar përmirësimin dhe kthimin e krenarisë. Nëse ne jemi nga ata të cilët jemi të drejtë në tregtinë tonë dhe jemi të drejtë në raportet tona me të tjerët, dhe ne nuk betohemi rrejshëm dhe nuk i mashtrojmë njerëzit që t'u marrin pasurinë e tyre me të padrejtë. Nëse ne e rrisim besueshmërinë
mes nesh, e rrisim korektësinë, edhe si bazë të këtij ndryshimi e kemi turpin, atëherë tek ne do të filloj bashkëpunimi, do të kthehet besa, do të kthehet besnikëria, dhe atëherë kur do të kthehen besa, besnikëria, korektësia, atëherë do të kthehet edhe forca për ne. Kur do të kthehet forca për ne, do të jemi shembull dhe do të kthehet krenaria edhe për ne. E ne sot, derisa i shohim muslimanët që nuk kanë turp mashtrojnë, nuk kanë turp tradhtojnë, nuk kanë turp, nuk i kryjnë premtimet e dhëna. Derisa ne sot i shohim vajzat e muslimanëve gati se të zhveshura dhe nuk dallojnë në veshje nga gratë e popujve të tjerë. Derisa ummeti i jon është i nënshtruar ndaj armiqve të tij, derisa muslimanët nuk kthehen në bazat e tyre që është feja dhe pjesa bazike e saj, turpi, ta dim që ne ende nuk kemi filluar të ndryshojmë dhe të kthejmë krenarin tonë. Atëherë kur tregtari do të turprohet të mashtroj mushterit e tij, kur politikani do të turprohet që ti tradhtoj ata të cilët i udhëheq, kur mjekët, pastaj arsimtarët, hoxhollarët dhe çdo njeri prej shoqërisë tonë, çdo antar i shoqërisë islame, kur do të turprohet që ai ti hindër hak atyre cilët ai ka raporte me ta, atëherë ne mund të themi që do të kthejmë krenarin tonë. Mirë po derisa ne ende vazhdojmë dhe nuk kemi turp, pra në bërjen e veprave të këqija dhe foljen e fjalëve të këqija, ta dim që ne ende nuk kemi filluar ndryshimin për ta na u kthyer neve krenaria. Vëllezër të dashur, turpi në bashkëpunim quhet respekt e krenari. Pra nëse ke turp në bashkëpunim, atëherë ti do ke respekt dhe je krenar. Tek gratë quhet nder dhe pastërti. E në drejtësi turpi quhet krenari. E në mbrojtjen e nderit quhet xhelozi. E kur të largohet turpi në këtë botë, prite shkatërimin e atij ummeti. Dhe derisa të kthehet turpi tek pjesëtarët e ummetit, nuk do të kthehet as krenaria. Për atë argument kemi fjalën e pejgamberit alayhis salam ku thot: inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shi'at. Pra këshill e të gjithë pejgamberëve prej Ademit deri te Muhamedi alayhis salam e gjithë ummetit të tij ishte nëse nuk ke turp bën çfarë të duash. Pra turpi është ai i cili të mban ti që të jesh i kontrolluar në fjalët tua. Turpi është ai i cili të mban ti të jesh i durueshëm në sjelljet tua, të jesh i drejtë dhe korrekt në sjelljet tuaj. Për atë vëllezër të dashur, le ta bëjmë turpin pjesë të jetës son, ta bëjmë pjesë të karakterit ton, e nëpërmes tij të fitojmë kënaqësinë e Allahut xhalleshanuhu dhe xhennetet e Allahut xhalleshanuhu, ku Allahu xhalleshanuhu thot: ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Pra të na bëj Allahu nga ata të cilët do t'i begatoj në botën tjetër me xhennetet e tia, në ato xhennete ku do të jenë pejgamberët, do të jenë të sinqertit, dëshmorët dhe njerëzit e mirë. Wa hasuna ulaika rafiqa, sa shoqëri e mirë që është kjo. Zalika al-fadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Kjo është një vlerë e Allahut xhalleshanu, të cilën duhet ta marrin besimtarët. Lutim Allahun xhalleshanu me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta të na bëj neve të bëj fëmijët tonë dhe të bëj mbar besimtarët nga ata të cilët turprohen dhe funksionojnë, veprojnë në jetën e tyre në bazë të turpit dhe mbares për bërjen e veprave të këqija dhe mbares nga mos kryerja e detyrave të tyre. Allah na bën nga ata. Amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.